Shkoni shpesh për të urinuar, jasi të shpëtoni nga ky siklet. Një person me fshikësën tepër aktive e njeh mirë ndjenjën e panikut apo nevojës për të urinuar urgjent. Ndonjëherë kjo thirrje është aq e madhe sa një person ka një humbje të pavullnetshme të urinës. Ka një numër të madh mënyrash që mund të bëni në shtëpi për të shpëtuar nga ky problem i përditshëm. Bukë thekre. Do të keni zorë të lumtura të cilat do të çojnë po ashtu në një fshikës të lumtur, duke qenë se duhet të hani ushqime të larta me fibra, si gruri dhe buka e thekrës. Ndërkohë, konsumoni fara kungulli. Farat e kungullit trajtojnë problemin urinar duke përfshirë fshikësën tepër aktive. Bananet, ushqime me magnez të larta si banane, misër dhe patate, mund të ndihmojnë gjithashtu në reduktimin e spazmave të muskujve. Qumshti, vitamina D e cila gjendet po ashtu në qumësht, peshk dhe në vezë, zvogëlon rrezikun e mosmbajtjes së urinës.